Problemet unë po besoj që që kryeministri i ri sot ja ka tregu më së miri zotri Hoti në mbledhjen e qeverisë, i cili i ka numëruar gjitha obligimet ligjore të cilat i ka dhe të cilat në pamundësi për me bërë rishikimin buxhetor janë si barë ose janë munges e mjetëve në buxhetin e Kosovës. Këto përfshije dhe më thonë mos e riklasifikimi i veteranve, që është një kostë për e rrëth 24 milion euro që si pas Hotit mungon. Pastaj që në total janë rrëth 112 milion euro që në munges të rishikimit këtu mjetë mungojnë në buxhet dhe parimisht qeveria në detyrë nëse vazhdon ngërçi, po them nëse vazhdon ngërçi si në vitin 2014 që po friksohet me gjithë, atëherë do të ketë telashe dhe mi pagu veterant, po dhe mi mbulu projekte tjera kapitale. Këtu përfshihet edhe autostrada për Hante e Lezit, e cila nuk mundet, domethënë nuk ka mjetet të parashikuar në buxhet, për shkak se çdo janë planifikuar që mjetet prej AKP-s me kaluar në buxhetin e Kosovës. Ligji prej AKP-s ka ngjesë, nuk është rishikuar, pra është edhe kjo ngjecje.